Do t'i dali për zotë vetë pastaj. Ti e di mirë se ke një jetë që më njef. Më vjen shumë keq. Po pse kshu? Shiko të them. Mos u nxito. SPAK ka përfunduar hetimet dhe ka komunikuar akuzat ndaj të pandehurve Arben Ahmetaj dhe dy pronarëve të inceneratorëve, Mirel Mërtiri dhe Klodian Zoto. Sipas SPAK, i rëzëvendës kryeministri tashmë në Arati ka përfituar rishfet nga boset e inceneratorëve si pasuri të paluajtshme dhe në formën e dhuratave apo pagesës udhëtimeve. SPAK thotë se tashmë Ahmetaj është zyrtarisht nën hetim për veprat penale, pastrim parash, korrupsion në 6 raste dhe fshehje pasurie. Vilat në Bregdet, një laptop dhe një celular Blackberry janë tre objektet ku janë gjetur provat më të shumta për Ahmetaj. Një kompjuter që i përket Klodian Zotos rezulton se përmban udhëtimet luksoze për ish funksionarin. Bëhet fjalë për 14 udhëtime dhe qëndrime në hotele luksoze, nga Milano të Italisë në Monaco, Vienna të Austrisë, Frankfurt të Gjermanisë dhe Rivierën franceze. Për hetimet, SPAK i referohet edhe njësër dëshmish që tregojnë se vilat në Palas dhe në Hamalaj janë të lidhura me Arben Ahmetajn, ndërkohë që nga një telefon Blackberry i sekuestruar janë përftuar mesazhe dhe komunikime edhe me personat e tjerë, zyrtar, ish-zyrtar dhe biznesmen. Janë mbi 300 faqe dosje për Ahmetajn dhe persona afër tij. Në dosje, rezulton se dhe ish-ministri Damian Gjiknuri ka shoqëruar Arben Ahmetajn, por vetë Gjiknuri e ka mohuar.